e haroi me Vlanin, ja cili është djali që i ka vjedhur zemrën Ledjana Prengës. Ledjana Prenga dhe me Vlan Shapa ka qenë një ndër çiftet më të përfolura të emisionit të dashurisë. Dy protagonistët kanë vazhduar të rreqin vëmendje edhe pas darjes së tyre. Shpesh ato janë bërë bujë në media për kunja të cilat i kanë hedhur njëri tjetrit. Por siç duket, Ledjana ka lënë pas të shkuarën historinë e saj dhe bëhet me dije se ajo është një lidhje dashurie me një djalin nga Kosova. I dashuri i saj konfirmon burimet se nuk ka lidhje me fushën e showbizit shqiptar dhe dyshja po shihen dashurinë e tyre larg syve të gjithëve. Kuptojmë se ajo është pyetur nga moderatorja se cila është pyetja që e bezdispën shumë dhe ajo ka thënë: "A flet me Vlanin?" E bëjnë këtë pyetje se më kanë njohur me Vlanin sa do kanë pasur një profil timi në program, unë duhet pranoj që profili më i madh u krijua nga dyshja. Të them të drejtën, duke qenë se jam mbyllur gjërat që në program, nuk e konsideroj diçka wow se unë duhet të flas akoma me të. Mendoj se është problematika dhe gjëra më të rëndësishme për të marrë me situatën time sesa me Vlanin. Hatërmbetjen e kam te të zgjatur, i nati më kalon me vështirësi, te derisa të marr hak, në thonjza nuk më kalon kurrë.